apartament i kompletuar, i posedon të gjitha, madje në një stil të veçantë. I përshtatshëm për një familje katërantarëshe, siç është familja Recepi, e cila së fundmi ka dizajnuar këtë banesë të re. Në 104 metra katror, i ka integruar të gjitha hapësirat e nevojshme, të mbushura me inventar luksos, në harmoninë ngjyrash të cilat shkrihen në modelin elegant. Salloni me kuzhinë, tri dhoma të fjetjes, banjoja dhe terasa. Nga dera e hyrjes gjatë një korridor në të cilin është i vendosur komodina e bardhë. Në sirtaret e saj vendosen palto e këpucë, por pasqyrja në mes vetë se jashton jeshina saj. Aty gjendet edhe një depo për këmbët të qojnë në dhomën ditore e cila duket e përkryer. Ajo është e tipit të hapur, ku në hapësirën për qëndrim është i vendosur një set mobiljesh mjaft i rehatshëm. Në tërë ambientin e bardhë, ndalojmë nuancat e ngjyrës karamele në divane. Tavolina e shërbimit ka një qelç të zi e cila përshtatet me dollapët për rreth televizorit. Ky ekran i shesh zë një hapësirë të dhomës, ku i është kushtuar shumë rëndësi aksesoreve. E dekoruar me kolona gipsi, në sfond i vendosur një tapet lëkur tigri. Kurse poshtë saj është akuariumi i cili paraqet botën nënujore në miniatur. Në të ka lloje të peshqve të rrallë që nënkupton edhe hobin e kryefamiliarit. E gjithë dyshemeja e banesës është e shtruar me parket bambuje përveç banjës dhe kuzhinës. Tepisonat akrilik janë të vendosura në pjesë të caktuara, por me stil. Mure dhe tavanet e dekoruara me punime gipsi ndriçohen led duke krijuar një ambient të ngrohtë. Ngjyrat të ëmbla janë përdorur edhe në kuzhinë. Modeli thjesht, por materiale të bukura, ndriçimi i duhur, pajisjet elektronike dhe elementet të shumta me dyrër sirtar përveç funksionalitetit e bëjnë kuzhinën mjaft luksoze. Banaku e ndon let atë nga zona e trapezarisë, e cila është të punuar nga druri natyror. Një vepër që ka marrë çmimin kryesor të panajirit të mobiljeve, posedon ulse të mjaftueshme dhe tryezë të madhe. Guri natyror është i përdorur në disa pjesë të mureve, si në dhoma ditore e kuzhinë, ashtu edhe në korridore e banjë. Kjo e fundit është e pajisur me mjaft për kushtim. Komodina posedon dy lavabo, mbi të cilat është e vendosur një pasqyrë. Çdo gjë është e shfryzuar me mençuri, por banjo është aq e përsosur sa që përveç gjërave elementare ka dhe aksesor luksi. Kabina e dushit është e improvizuar në këndin e veshur me ceramika graniti në këtë hapsirë të madhe që duket bukur nga qelçi transparent. Kjo është dhoma e djalit, e kompletuar në inventar. Në tavolinën e mësimit, përveç kompjutorit, ka të vendosur libra e lodra. Nuk mungojnë as medaljet që i ka fituar në garat futbolistike. Në ngjyrë shampanji është edhe dollapi i madh i garderobës. Në pjesën e divanit të bardhë me kombinim vjollc, ashtu siç është edhe tapeti i murit, kanë bërë një kombinim mjaft interesant. Dhoma e vajzës dallohet nga aksesoret dhe bijuterit, gjithashtu komodinat e mbushura me libra. Kombinimi i ngjyrave të qelta e bën këtë dhomë prallore. Aty nuk mungon as dollapi dhe krevati dopjo që mund të modifikohet.
dhoma kryesore ju takon kryefamiljarëve. Ajo është e pajisur me garniturën e fjetjes, madje në një dizajn mjaft elegant. Modestia duket bukur në shtimin e aksesoreve dhe harmoninë e ngjyrave, të cilat në elementet e duhura i shtohen edhe funksionet e shumta.